Aleksandr Vuqicin e kishte përbale Miroslav Lajqaku në Anash, por Albin Kurti ka kryuar një përshtypje si kur Slovaku ishte në gjithë me Serbin. Kështu Kryeministri Ministri Kosovës e akuzoj e misarin e bashkimit evropian se po jamban anën Vuqicit e Serbis, në atë që e cilësoj si skenar të koordinuar. Bile në një konferencë të rallë për medje që mbajti në Prishtin 4 dit pas takimit dështak të Bruxellit. Shefi qeveris deklaroj se në takimin bilateral dhe atët trilateral, ju kërkua i që Beogradi e lypë me ngulmë, asociacioni. Pretendimin se lajqa kështë kundër Kosovës, kur ti tha se e përforcoj kur ju refuzua propozimi i ti për sekuencimin e marveshjes. Reaguan me të njëtin mendim dhe me të njëtin shpërfilje të koordinuar. Të dytë thanë që këj plan është shumë jo dhe rrjedhimisht e vetmja rrugë përpara është zbatimi i pasekuencuar i pikës së negocimit të statutit të një asociacioni të komunave. A që ju paracit si propozim sërbë si pas ti është kushtëzimi vëqisit dhe Serbisë, më i vjetër se gjashtë muaj. Kështu kur ti tha e kuptoj që Beogradis tha as një ide për sekuencimin e marveshjes, por kjo u fshen nga emisare. Në përmasët të tila që ta amnestonte qëndrimin refuzues ndaj marveshjes, për të cilën vuqi fliste gjdo javë pas datës 18 mars. Në koordinimin që thotë se ka për qëllim më zbatimi në plotni të marveshje së Bruxellit, lajtë qakë si pas kurtit mund të ketë fshehur diçka dhe nga shefi i ti, Josef Borel. Kuron i them, cili është propozimi i palës sërbej dhe i them vuqiqit edhe i them, them lajtë qakut, Borel i thotë pashtu vuqiqit cili është propozimi juj. Edhe mandej lajtë qakë thotë, jojo e ka ndonë më heret këta. Kosovari e shuajti të pavartet dhe akuzin se refuzojnë do një propozim evropian të ejnëtën, të kësa se dokumentin që bëje e publikoj pas takimit, Kosova nuk e kishte pranuar në korek. Për këto zhvillime, Kryeministri tha se informoj Washingtonin, Parisin, Berlinin dhe Romën.